Ky filmi metrazhi të shkurtër i titulluar Just Like Me është punuar nga nxënës të shkollës Femi Agani në Gjakov. Mesazhi që përçohet përmes tij është parandalimi dhunës ndërmjet fëmijëve nëpër institucionet të arsimit. E gjithë kjo në kuadër të kampanjës për parandalim të konflikteve dhe ngacmimit në mes të bashkëmoshatarëve dhe projektit Child Protect, implementuar nga organizata PEN. Për një kohë të gjatë jam marrë me krijimin e filmave në YouTube dhe në vendet e tjera. E ku ka ardhur organizata PEN duke na treguar se duhet që ta japnim një ide për kundër ngacmimeve, unë kam shfaqur idenë që të bënim një film. Filmi është i ka treguar se si shfaqen dhe faktet se si ndodhen ngacmimet në përshkolla të ndryshme dhe se çfarë ju ndikon të tjerëve ato ngacmime. Mesazh të ngjashëm kanë edhe këto morale të cilat u punuan nga mësimdhënës të artit, shtëpiaku i shkollës dhe nxënësit. Nxënësit kanë shfaqur dëshirën dhe kanë mbarë mbështetjen time. Normalisht ideja e këtij realizimit ka qenë imja, do të thotë si ide si do të duket. Pastaj kemi filluar me realizimin e punës bashkarisht me punëtorin e shërbimit teknik Azem Mehmeti, i cili më ka ndihmuar jashtëzakonisht shumë dhe një pjesë e nxënësve të cilët kanë marrë pjesë në këto morale. Në kuadër të kësaj kampanje është mbajtur edhe një aktivitet i veçantë, gjatë të cilit nxënësit kanë kënduar, vallëzuar e po ashtu kanë lexuar poezi. Kjo kampanjë u mirëprit shumë nga nxënësit. Dhe për këtë arsye thash që në fillim dua të përqësoj. Me njëherë ju përmeshën punën s'pash me të rinë nga lajqe dhe ndibatushën që s'ka mund tjetë i pranishën bashkë me nësot. Dhe da një ide që të realizojmë një film. Gjatë kulturisë në kemi pas shumë letë me shvillu një ide se qka këta pëdojnë me bu, për shkak se se cilja dhe se cilja kanë ditë problemin në të vetë. Gjatë kësaj kampanje, PEN ka mbajtur edhe ligjërata me mësimdhënës dhe prindër, por edhe punëtori me nxënës.